Në komunë erdhi për të dorëzuar formularët, por Fare Aliu nga komuna Obiliqit pati një problem. Nga 26 krer lopsa ka në firmën e tij, aplikimin për subvencion, Aliu i dorëzoi vetëm për 27 copë. Mungesa e matrikullave është bërë shkas që ai mos i përfshi në subvencionim 19 prej tyre. Te lopëve duhet më janë gjithun matrikullim i pas vakt, që i thojnë kështu, nuk i kanë. Ta shune sot dhe erdha i pruna veç për 27 copa lop, a në fakt i kesht janë 46. Ta shune për tjera duhet me kanë minus, me hup, se nuk muj me apliku. Se nëse aplikoj për sa i kam, kur të vjen inspektori mi këqyrën a janë qatone, muj mi hupun edhe qato që i kom aplikue. Me problem të njëjt në këtë komun, janë duke u balafaquar edhe 64 fërmer të tjerë të Obiliqit. Drejtori i bujqësisë thotë se dy veterinarët të kësaj komune kanë paraqitur kërkesë për furnizim me këtë material tash e dy vite në Agjencinë Ushqimit dhe Veterinës, por që problemi nuk është zgjidhur ende. Se disa fermer nuk kanë matrikula, Agjencioni Ushqimit dhe Veterinarisë që dy vite nuk ka pas matrikula dhe nuk ka pas mundësi me bë matrikulimin, po besoj që edhe kë problem do zgjidhet. Ne kemi fillu pej djeshit par djeshit me i pranu vërtetimat, kanë fillu veterinar mirëshu vërtetima për ata të cilët kanë matrikula. Shqetësimin e njëjtë si kur të komunës së Obiliqit e kanë edhe komunat e tjera të Kosovës. Për këtë edhe Ministria Bujqësisë, Pëlltarisë dhe Zhvillimit Rural ka marrë vendim për zgjatjen e afatit për aplikim për pagesa direkte subvencione për kulturat bujqësore për vitin 2024 deri më 29 prill të këtij viti. Por nëse do të zgjidhet ky problem për 10 ditë të zgjatjes së këtij afati për aplikim, nuk dihet. Nga ky dikaster nuk kanë dhënë gjatë ditës një përgjigje për televizionin. Nëse do të mund të sigurohen matrikullat brenda këtij afati. Një fermer mund të aplikojë për subvencionim vetëm nëse ka mbi 5 krer lop. Shuma për një krer është nga 50 euro për ato mbi 14 muajsh, derisa për lop qumështore nga 90 euro.